Lirëria e tokës thith plerat tona të përzierë dhe me to rrit bukuri. Përpiqeni të ngjani tokën sa më tepër. Ktheheni me të mira si krepat e ashpër që shpaguhen me një kallit drithi, me një xhufk, me një thek elbi, me këtë grusht tërshër të shëndetshme. Ky ishte Rumi, libri i dashurisë, dhe unë isha Korado.